Përshëndetje, përshëndetje zonja e zotrin, mirë se erdhët në Tangram, mirë se erdhët në Ora News. Programi tashmë i dashur për të gjithë ne, për të mdhenjët vegjël, për të vetmen arsye, se në qendër të tij janë fëmijët. E ku ka më bukur se sa të punosh për fëmijët, se sa të mendosh për fëmijët dhe të bësh për ta të pamundurën, që t'ja u bësh vendin ku jetojnë më të mirë. Jam e lumtur që edhe sot do të prezantoj për para jush fëmijë të mrekullueshëm me projekte shumë të bukura dhe interesante dhe gjithashtu shumë e lumtur që në panelin e të rriturve kam miq nga ata që e them me plot gojë e meritojnë të rinë përballë fëmijëve. Zonja e zotrinj, kam nderin të kem sot një prezencë të policisë të Shqipërisë. E prezantoj me kënaqësinë më të madhe Toni Beni. Është shef i sektorit të kontrollit territorit të policisë bashkiake. Mirëmbrëma, mirë se erdhë. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Është kënaqësi prezenca juaj. Është e rëndësishme sepse fëmijët kanë përshtypjen kanë më shumë respekt për robën tuaj se sa të rriturit. Besoj që është e vërtetë. Kështu që kur të rriten këta që janë fëmijë sot, me siguri nesër dhe ju do të jeni më të lumtur dhe më të qetë në punën tuaj. Sigurisht. Mirë se erdhët sonte në Tangram. Mirë se u gjeta. Zonja e zotrinj, një mikesh e dashur për Tangramin sigurisht, por për të gjithë ju që e njihni, është profesoresh Majlinda Keta. Mirë mbrëma, mirë se erdhe për herë të dytë të Tangram. Faleminderit për ftesën. Gjithmonë kënaqësi. Kënaqësia është në fakt e jona, sepse fjalët tuaja të ngrohta, të bukura, të thëna në një artikulim të shkëlqyer, për fëmijët janë një vlerë e rëndësishme. E kush nuk artikulon para një fëmije? Gjithë bashkë ashtu jemi. Faleminderit, kënaqësi. Zonja e zotrinj, përsëri kënaqësi e madhe që sot kam në panelin e të rriturve një artist. Një artist nga ata më të dashurit për shqiptarët te Andej Kufirit. Vedat Ademi. Faleminderit. Mirë se erdhe në Tangram. Si artist, si baba, unë jam shumë e sigur sot që do përfshihesh në emocionet e Tangramit. Do përfaqësoj të dyja rolet. Të dyja rolet. Okej, okay, mirë se erdhe. Ju ftoj ta shijoni, do të jetë një eksperiencë shumë e bukur. Patjetër. Do të humburkoj edhe fëmijët e mbrëmjes sotme në studio. Ejani, presim me Duart Trokitje. Ashilja, Besmiri, Dea dhe Magda. Janë katër fëmijët e të shtunës së sotme. Ju qeshin sytë, janë të gatshëm të argumentojnë idetë e tyre, dëshirat e tyre, projektet e tyre, sepse janë të sigurt dhe me plot shpresë që Shqipërinë do ta shohin më të mirë. Detyra jonë t'ja u bëjmë që tani, por gjithsesi në dorën e atyre ka për të qenë sigurt dhe e mirë. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Si ndjeheni? Mirë, emocionet do kalojnë pak nga pak, me kalimin edhe të minutave të emisionit, dhe që ju të qetësoheni, të regulloni pak frymarrjen që unë ndjej që është e shpesht në këtë moment, do të ndjekim një material me përmbledhjen e projekteve të shokve tuaj, të fëmijëve të shtunës kaluar, në Tangram, dhe do të emocionojmë edhe një herë me to, do të shohim edhe renditjen provizore të votimit publikut, do të kthehemi të nisim zyrtarisht konkurimin për sonte. Ndjekim. Shqipëria më e mirë? Shqipëria më e mirë nëse i kushtojmë vëmendje grave gjatë gjithë ditëve të vitit. Alesia Alliu, 13 vjeç, Liceu Artistik Jordan Misja, Tiranë. Shqipëria më e mirë nëse i kushtojmë vëmendje grave në çdo ditë të vitit. Projekti im është për një Shqipëri sa më të mirë kur jemi mirënjohës mësuesve tan. Ana Kushi, 10 vjeç, shkolla Imelda Lambertini, Elbasan. Kjo është shkolla ime. Është bërë pjesa më e bukur dhe e rëndësishme e jetës ime. Sot, në 7 mars, do udhëroj lule të gjithë mësuesve të mi.
të uroj gëzuar 7 Marsin. Faleminderit shumë. Mirënjohje të pafunda për ditët që keni ardhur për të na mësuar ne. Projekti jot për sot, kur është Shqipëria më e mirë? Si e shikon Shqipëria më e mirë? Pallota. Dorit Mezini, 9 vjeç, shkolla Ylber, Tiranë. Afërsisht 11% e popullsisë ose 250.000 shqiptar luajnë loto. Ftoj të gjithë popullarët që kohën e tyre të lirë ta shpenzojnë me fëmijët e tyre. Shqipëria më e mirë kur shfrytëzojmë energjinë diellore në favorin tonë. Harli Laçej, 12 vjeç, shkolla Naim Fraçeri, Tiranë. Një nga mënyrat e shfrytëzimit të energjisë solare janë panelet diellore. Panelet diellore konvertojnë energjinë solare në energji elektrike për shtëpitë tona. Mendoni në mënyrë ekologjike, përdorni panelet diellore. Mama, thank you for who I am. Thank you for all the things I'm not. Forgive me for the words unsaid. Jemi kthyer në studio miq. Fillojmë me tangramin e kësaj të shtune. Edhe tangramin për sot e çel një vajzë e qeshur, e bukur, që do të na mësojë ne se nga duhet filloj kujdesi, vëmëndja. Mirëmbrëma, Arshelia. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në tangram. Mirë se u gjeta. Si ndjehesh? Mirë. Mirë? Po. Gati për të argumentuar projektin? Po. Gati. Po, ky emri jot ka qi bukur? Emri im është një emër shumë i veçantë. Vjen nga Ar, që është rrokja e pare e emrave të prindërve të mi, dhe Shela, që është bashkëngjitur. Po, rëndësishme është që ai Ari aty Arjes ka shumë kuptime. Po. Ari është ai guri i çmuar që na pëlqen të gjithëve. Po. Ari është edhe rrokja që fillon emri mamit edhe babit, kështu që edhe Shela e bukur e gëzofsh. Faleminderit. Çfarë do na tregosh sonte ti? Si do jetë Shqipëria më e mirë? Shqipëria më e mirë kur të gjithë të kujdesemi më shumë për veten. Kur kujdeset filloj nga vetja, do të jetë interesante kjo dhe unë ftoj të gjithë miqtë që na ndjekin të shohim çfarë na ka propozuar kjo gocë e bukur sot, që i shkëlqen syri dhe mezi po pret të argumentoj. Po si fillim, do ndjekim materiale. Arshela Laçej, 10 vjeç, shkolla Gustav Mayer, Tiranë. Shqipëria më e mirë kur ne të gjithë të kujdesemi më shumë për veten. Të kujdesesh për veten është kultur, është shëndet. Shëndeti është gjëja më e çmuar që ne kemi. Nga mënyra për të kujdesur për veten është higjiena personale. Pastërtia është gjysma e shëndetit. Kalorit që na duan për organizmin, ne mund t'i marrim duke patur një dietë në sasinë e duhur dhe të shëmueshme. Pra duke ngrënë pak nga të gjitha gjërat. Është mirë të konsumojmë ujë e vetëm ujë, jo pije të gazuara. Sigurisht që produktet që konsumojmë duhet të jenë të pastra në mënyrë që mikrobet mos të futen në trupin tonë. Aktiviteti fizik na ndihmon që të mbajmë në formë trupin dhe mendjen. Step back. I step back. To last my
Mos harroni, ne fëmijët kemi nevojë të argëtohemi. Mirupafshim. Shumë i bukur ky projekt. Përpara se të nisim të komentojmë, unë dua që të ftoj të gjitha anvisat që na kanë ndjekur në këtë moment, që meqense janë më të lira tani të shtunë dhe të diel, të marrin mësime nga ato që shpjegoi Shela dhe të gatuajnë gjëra të shëndetshme për familjarët e tyre, për bashkëshortin, fëmijët e të gjithë me radhë. Okej? Po. Në rregull, jemi dakord me këshillin tim. Shumë bukur. Faleminderit. Profesoresh Majlinda. Shela, pse të lindi ky shqetësim? E ke shqetësim për veten, për shokët, për ato që të rrethon, apo tek shtëpia ku jeton? Jo, E ke me veten këtë shqetësimin, me shokët e klasës që nuk bëjnë këto gjëra, me ato shokët e lagjes, si e ke, apo me gjithë bashkës? Me shokët e lagjes. E di që ti sot je si një vajzë e rritur, mos them një emër tjetër, sepse një gest të tillë si ty ka bërë zonja e parë e Amerikës, sa po ka marrë presidencën. Për të kthyer një shqetësim të Amerikanëve në një edukim, si ti ke dashur ta bësh me atë spotin tënd? Ajo ishte shumë e shqetësuar që shifte fëmi bullafiqa përveç se të rriturve, bullafiq pak a shumë. Dhe kërkoj të bënte një fushat si kjo e jotja. Po ti ka që e vogël dhe e ke menduar këtë. Për shumë, kur të bësh 18 vjetë, qarë do t'i ndryshosh kësa gjësë? Do sensibilizoja njerëzit që të kujdesen shumë për veten. Pra do vazhdoje me këtë? Do vazhdoje me kauzën. Nuk ke besim të neve që ne pim pijet gazuara, zbëjmë fiskulturë, nuk hajmë mirë, nuk bëjmë ca gjëra të pastërtisë personale. Kështu na shefti edhe mbas një 8 vjetësh ne? Jo, më mirë. Jo, unë se mbashkë me ty ne do jemi më mirë, se ndryshes do kishe bërë projektin. Faleminderit shumë, Shela. Më kënaqe shumë. Shila, nga që i di mirë këto gjëra dhe mendoj që ti sjell në vëmendje edhe të bashkëmoshatarëve të saj, po pse jo edhe të rriturve? Të rriturve, po. Po. Okej. Vedat, kur pe projektin e vajzës në një moment i the po ti qenke dhe zonjë shtëpie, ti qenke dhe anvisë mirë. Po pra po, me kujdes, do të thonë që po tregonte nga mënyra se si lante mollën. Thashë se do lante mollën do hante për vete, do të thonë, tregonte që para se të hani mollën duhet ta lani, po ajo filloi duke lladhë specat dhe këtej ishte. I lau të gjitha një herë të ishin të lara, pastaj se kur kozon që se kishte për spot, e kishte se bën për ditë goca. Për ditë, po pra. Bravo Sheila. Sigurisht. Sheila e tha në mënyrë shumë të drejtë, domethënë që higjiena personale është gjëja më e rëndësishme, domethënë. Kështu që secili duhet të kontribuojë në radhë parë për veten, vet pastaj që të ketë mundësi domethënë të reflektojë edhe te ambienti, edhe te shoqëria, edhe te njerëzit, qoftë për një gjë për të mos hedhë në rrugë, si më thënë, këto janë. Po sigurisht, ky është në fakt gjithmonë nevojshme. Është një mesazh shumë interesant. Spotet që sensibilizojnë njerëzit që të bëjnë gjërat e duhura, se në fund të fundit kujdesi duhet të nisë nga vetja. Patjetër. Po. Okej. Faleminderit, je kënaqur me komentet deri tani? Po. Dhe gjemë dhe sheftonin. Ate, unë do të toja... Më falë, unë doja të regoja një rast për vetë, dhe të kam qenë, më thënë. Po, dojtë interesante. Jo, në klasë parë, dytë, unë kisha një copë lecke, sungjeri, dhe më thënë, që një mbaja për parë stru drasën zë, si më thënë, një fshia dhe këpucët, se e kam pasë shumë mera këtu, nga shumë nga pluri, që më thëshin zagonisht pjesa e klasës, shoqëria, që po t'i vedat, flutoran, apo si një shkollë, i ke gjithmonë këputët shumë pasra. Puste pasra. Ishte edhe ky shëmbull që plotëson të projektin e Shelës. Më falë se... Shëftoni. Atere, mund më tepër dhe të fokusoja të ai këndi lojrave, që të pash me ndonë që duhet ketë këndë dhe më tepër lojra shë qytetin e Tiranës. Po, në qytetin e Tiranës, në fakt, nuk ka shumë këndë lojra, së që do me ndoja të kishte më shumë. Ti ke gjetur të aman shefin që ke për para, se po nuk siguroi atë teritorin kësh shefi, nuk vjen një gjaqë tjetër, a një tet tjetër, apo vetë bashkja e Tiranës, që të vërë atë lodrën e bukur. Radhës tjetër të thashun, kur të bësh 18 vjeç, do bësh prapë. Ti jesh e bindur që ne besoj do e kemi si mbështetje nga bashkia atë gjën. Teritorin e siguruam, tani vetëm na mbetet ajo lodra tani. Dhe mbasta që vitesh do kemi shumë. Bravo Sheila, bravo. Lumt.
Si ju duk ju projekti i shoqes, Dea? Mua më pëlqeu shumë projekti, sepse zakonisht fëmijët nuk ose e kanë atë higjienë shumë të madhe të pastërtisë dhe e kanë më shumë të stimuluar nga mamat e tyre, nga prindri që shkolla i dhëmbët, shkolla i fytyrën. Kjo është realitet? Dhe mundëm para se ta është të lutem, laje, kur ata rinë për një kohë vetëm në shtëpit e tyre. Dhe më pëlqeu shumë, sepse dhe vetë fëmijët duhet të bëhen të përgjithshëm që higjiena e tyre ka të bëjë shumë me të ardhmen. Në qoftë se i lajmë dhëmbët tanë duhet të barë si perë në të ardhmen tonë. Kështu që dhe mua më pëlqen shumë shumë ideja. Faleminderit Dea, sa bukur e artikuloj Dea, vlerësimin për shoqen. Magda, si të duket ty kjo pjesa e higjienës? Edhe vajzat bukura ke parasysh, është e rëndësishme higjiena jo vetëm për shëndetin, po edhe për pamjen. Është shumë e vërtetë që duhet të bëjmë higjienën tonë, sepse jo të gjithë fëmijët nuk e bëjnë, duhet i thënë prindrit për çdo gjë, por kemi një shembull shumë të mirë që duhet të respektojmë higjienën tonë, pasi është edhe për shëndetin tonë. Në fakt, Shela, aty kapi edhe disa aspekte të tjera të argëtuarit. Po, të argëtuarit. Ajo të regoj që duhet mbajtur edhe trupi në formë, jo thjesht për bukuri fizike, por edhe për të qenë të shëndetshëm. Po. Duhet dhe, sepse ne jemi dhe fëmijë dhe duhet të argëtojmë shumë, duhet të lëvizim fizikisht. Kini dhe energji të shumë ta për të shkarkuar. Dhe është për shëndetin tonë, dhe më thënë që të lëvizim sa më shumë. Dhe argëtimi është në gjdo fëmijë që e prejt e duham shumë. Është e drejta e ti e pare. Po. Besi, si të duke ti bën vrapë, si e mban trupi në formë? Unë vetë kur lujë të shkolla, përshemë më shokët ose më shokët që futbol, basketbol. Besnir duket los basketbol. Apo basketbol. Apo edhe futbol. Edhe futbol los kërës. Të pëlqen më shumë të luash, të kalosh kohë me loja, apo të mësosh, të vërtetë? Më shumë më pëlqen të luaj. Duar të në kitje për sinceritetin. Okej. Mirë, unë kuptova që edhe shokët e tu e pëlqyën e përkrahën këtë nismë tënden, këtë projekt sensibilizus, dhe jam shumë e sigurt që edhe të rriturit do të kenë më shumë kujdes për vetën, edhe të veqrit, që pastaj të kemi atë fytyrën që të kërkojmë edhe nga të tjerët. Pastërti, higjienë, bukurie, gjithçka. Po. Oke. Ndjehesh mirë ti? Po. Sa herë në ditë bën vrap? Më falë, sa herë në javë bën vrap? Zakonisht, 3 herë, 4 herë. 3-4 herë në javë? Po. Ti ke shpinë të... Të 21-shi. Aty të fusha aviacionit afër? Po. Aty e bën vrapin, ku e bën vrap? Po shkon nga liqeni? Jo, të fusha aviacionit më shumë. Si të bën të ndjehesh kjo aktiviteti fizik? Më energjike, mbaj trupin formë. Flenë gjumë më mirë. Arshila, po, bën gjumë të mirë. Në klasën e 5. Në klasën e 5, dhe ti bën sa orë fizikulturë një javë? 3 orë. I bëni të gjitha orët e fizikulturës, apo zysha thot bëjmë në një qikë orë matematike? Jo, të gjitha i bëjmë. Të gjitha. Gjitha i bëjmë. Edhe kjo është një gjithë shumë e bukur. E kërkojnë pa gjithërat fizikulturën. Ka të oborin, reseqar, ka dhe një kënd të vogël sportiv në Mosgabojun? Po, një palestër. Po, qëfar mund, një palestër, qëfar do t'i kërkoje një gjë më shumë shkollës tënde, pikërish për këtë iden tënde të madhe? Kishte më shumë palestra, sepse nga një herë ne nuk e bëjmë fizikulturën nga që nuk ka vënde ku ta bëjmë. Por ti e kishe bërë këtë zgjedhjen, që pamërësirë se orët nuk dalin për gjithë për qënë palestrë, ti thoje që tek fusha, dhe unë e dija të fushën, është shumë e bukur që ti bish, dhe me vrap, dhe të bëshgarë, edhe është vërtet kanë menduar bukur atje. Bravo, Shela, bravo. Ina knake sot. Ndë njëherë kemi nevojë dhe për ti kujtuar sa gjëra. Po, po. Në që është në këtu edhe të rutinës? Po, ja ka zënë dhe zyshave të fizikulturës një alternativë. Pa tjetër. Të palestras mund shkojnë brënda një ore gjithë klasat që kanë fizikulturë, le të shfrytëzojnë ambientin komunitar. Edhe mund gjenë një loj, një vrap, një garë, që mund të bëjnë dhe atje ka qëtësi, edhe makinat janë kontroluarë. Shumë mirë. Po, me ushqimin, pranon ti, pëlqen gjdo ushqim që gatuan mami? Apo je nga këta fëmijë që lëkojnë patatet skuqura? Jo, më shumë pëlqejnë perimet. Bravo. Frutat. Të ushqimet e shëndetshme? Po. Bravo, po ju të tjeret? Ti hasë supti, Magda?
Pak, të them të vërtetën, çdo fëmijë ka qef këto ushqime të kështu, por... Këto ushqime të shpejta. Aha, dhe perime, fruta, për shumicën e kohës. Të pëlqejnë këto, ha? Uh-huh. Mirë, po duke u rritur, do t'i rallosh. Po, jo, tani kam filluar ta ushqime të shëndetshme, i kam lënë. Okej, okay, prandaj e bërë dhe më e bukur. Po t'ideja? Më pëlqejnë. Të pëlqejnë ushqimet e shtëpisë që gatuan mami? Po, dhe ato të mamin, farë dhe njerë të vete mëndja. Të vete mëndja ndë një herë, mërë të vete. Që e do shdo fëmi, me gjitha të më fëlqenë që më shumë perimet ja të freskëta, jo të gatuar, a këshu. Dhe a mami, apo nëna i bënë më të mira ushqimet? Nëna. A, se këtë e tha këshu, këtë e tha me shumë. Nëna, nëna. Besmir, po ti si e ke punën me ushqimin, se ti e në bio atje? Më shumë përdori, për shembull, gjëra si gatuan mami. Mami. Mm. Gatuan mirë mami? Po. Aty në fshat përdorni këto gjëra bio, siç thotë edhe profesoresha Majlinda? Po. I keni aty të fushës, të shtëpisë? Po. Tani ato janë bërë një miksim midis qendrës urbane edhe fshatit. Po, është vërtet. Të mirat ja marrin nga ana natyrore farkës. Dhe sa mirë. Edhe pjesa tjetër e organizimit Besmir ka ndryshuar, janë bërë dhe pallate, janë bërë shumë shtëpia etj etj. Ti kanë marrë ca fusha futbolli aty ty? Po, Lele ka zër atë fushën e futbollit dhe ka mbjellu ullishta. Nxjerrni atë filmin me Tomkën, edhe thuaj mos na imeni dhe këndoni në zonë fushën. Edhe thuaj mos na zini fushat. Le që tani e ke direkt kërkesën, mund t'i bësh këtu kërkesa dhe i zgjidh. Për këtë punë kemi ardhur. Sidomos sot, në mbrëmjen e sotme, Besmiri dhe shef Toni do kenë një lidhje interesante, por që do ta zbulojmë pasi të kemi parë projektin e Besmirit. Dhe në fakt, unë para se ta mbyll këtë pjesë, dua që dhe ju ftoj mi që të shohim çfarë na ka ofruar Besmiri për puntatën e sotme të Tangramit. Për mua është një nga gjërat më të bukura që fëmijët kanë sjellë në Tangram. Besmir, po ky emër jot ka qi bukur? Ky emër im ka ardhur që babi më ka pasur emrin Besa, edhe babu më Besmir. Pastaj ti je edhe djalë shqiptar në fundit. Po. Ajo që njeh shumë mirë është Besa, një cilësi e vyer e shqiptarëve, ëh? Që edhe këtë bëjmë mirë, t'ja u kujtojmë ne. Ëh? Duke ju thënë emrin tënd të bukur Besmir. Po si është Shqipëria më e mirë për ty? Shqipëria më e mirë është kur ne të respektojmë uniformat e policisë. Kur ne të respektojmë uniformat e policisë. Dhe ky djalë i mirë me emrin Besmir, që ushqehet me ushqimet bio që i gatuan e jema. Dhe që nga sytë unë e shoh një djalë guximtar, me siguri do jetë një polic i shkëlqyer nesër. Dhe kur të takohesh mbas ca vitesh me shoqet e tua, do t'ju thuash, emi goca, më mbani mend. Ë? Okej, okay, mirë. Ndjeki materialin dhe kthehemi shpejt. Besmir Domi, 10 vjeç, shkolla fark e vogël, Tiranë. Shqipërinë më të mirë e bëjmë kur të respektojmë uniformat e policisë. Was brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. This place. Faleminderit. Unë dua shumë policët. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Edhe policët ka qa. Ways to get there, if you care enough for the living, make a little space, make a better place. Heal the world. Existing and start living. Then
dua shumë i policët dhe dëshoj të bëm policë. Unë dëshiroj që të bëm policë ku ju. Policë unë? Pa. Shumë interesante edhe kjo, edhe ky argument shumë i bukur i Besit, por unë do të propozoj mbas publicitetit për të komentuar në studio, janë të gjithë të emocionuar, edhe fëmijët, edhe të rriturit. Pas pak, mos u largoni nga Ora News. Falënderimet për zemërta për Eurosig dhe nisim direkt me komentet për projektin e Besmirit. Shëftoni, të pashtë e emocionuar? Absolutisht që po, ka dhe një arsye që paktën për një periudhë kohë, policia bashkjake, cilës unë i përkas, gjendet në gjitha portalet duke gjobitur njerëzit ose duke kryer veprimet që disa masave nuk i pëlqejnë. Më pëlqen projekti i Besmirit, biles duke marrë shkak edhe nga bashkëbisedimin shkurtër që patëm para se të vinim në studio. Unë do ta pyesja Besmirin, ku të ka nisur ideja që të bëhesh polic? Pse polic dhe jo inxhinier? Mua më pëlqen polic sepse është puna më e lehtë se inxhinieri. Puna më e lehtë se inxhinieri. Është më e bukur. Është më e bukur. Ditë të them për të lehtë, kam një eksperiencë disa viteve dhe mund të them që është nga më të vështirat dhe jo të lehtat, por ai ndjen që dita bëj siç duket, prandaj duket e lehtë. Inspiron ndoshta nga filmat që shef. Tu mas edhe prandaj po i bëj pyetjen, do të di thelbin se pse do të bësh polic, thjesht sepse të pëlqen uniforma apo thjesht të pëlqen puna që bën polici kashë njerëzve të tjerë? Mu më pëlqen puna që bën polic. Edhe diçka tjetër? Jo të gjithë policët janë të vrenjtur, përfshi dhe mua. Kur të bëhesh policë, duhet të qeshësh sa më tepër. Paçka që agjensitë e zbatimit të ligjit janë gjithkohë në zbatim të ligjit, pra dhe qeshja është me pakicë. E bukur shumë kjo. Në fakt në këtë vum re dhe unë ndjem shumë mirë të gjithë në momentin kur ishim në teren me Besmirin dhe e bukura e momentit parë ishte policët të buzëqeshur në momentin që shkonte Besmir dhe i dhuronte lule. Dhe pastaj të gjithë njerëzit përreth, kalimtarët që ndjeheshin mirë, si duket ne si shoqëri kemi nevojë për t'u marr pak me këto detajet, me gjëra të vogla, po që në brëndësitë të tyre janë të mira, na bëjnë mirë të gjithëve. Absolutisht dakord, sepse edhe ai që është brenda uniformës është një baba, është një vlla, është një birë i dikujt, kështu që detyrimisht jemi pjesë e shoqërisë civile edhe ne. Pa çka që uniforma na bën që dukemi ndryshe. Uniforma çka kupton për ty? Rregulla. Uniforma kupton për mua sepse ata janë polic. Domethënë, ata zbatojnë ligjin. Zbatojnë ligjin. Çfarë është ligji për ty? Çka kupton ti me ligj? Ligji kuptoj unë që është rregulla. Rregullat e policisë. Rregullat që duhen zbatuar. Që duhet zbatuar. Dhe që policët na i kujtojnë her pasere dhe janë aty për balë nesh për të mirën tonë. Okej. Profesor është me Linda? Besi po zyshë si qove lule me 7 marsin? Po, i qove. I qove. Edhe unë me ty jam bes. Nëse duhet i japi lule një shqiptar, në disa data caktuara, vetëm dy kategorive duhet i japi. Zyshave edhe policëve. Wow! Ty bravo të qove. Se zyshave dhe policëve, zyshave dhe mamave, po zyshave dhe policëve? Unë jam një zysh 30 e sa vite, por shumë nga vitet e mija kanë qënë që
edukimin që kam bërë me fëmijë apo me student, i kam pasur edhe me kolegë që kam punuar në sektorin e policisë së shtetit. E di sa të mirë janë kur vinë për para jush, po aq të mirë sa mësuesit. Po më e bukra është që në rast se do kisha një thesë me para, edhe do më thonin kuj do t'ja ngrije rroga dhe do t'ja bëje më të mirë në këtë vend, të para do veja zyshat. Ama, për para policëve të dytët nuk do vija njeri. Pra ndaj, Besi, ti ke bërë një gjest shumë të madhe, ke dhe një mesaj të madhe. Me gjithë të bukurinë e madhe që na the dhe besimin që ke se do bësh një polici mirë dhe do bësh ti, se ti edhe një sportist se ka parametra ore që të bësh polici nuk duhet harë shumë patatina tani, se merë fizik tjetër, unë do bëja dy pyetje. Kush është polici i parë që ke takuar në jetën tënde deri tani? Polici i parë që kam takuar në jetën time, ka pasur kushërir i babit. A, kushërir i babit, dhe ai ka qenë një model. Dhe ai ka qenë modeli jot që të ka mbetur në mendje? Po kur dola atje që bëre filmimin, më thuaj kush të pëlqyen më shumë, ato gocat apo çunat? Më thuaj të vërtetën vetë. Ata shqipoljës. Ato të shqiponjës. Po, mua më dukë si kur ai polici parë që takove, që edhe të bëri pasta një farë lehtësie, që të kaloje rrugën i sigur. Pse s'të pëlqeu ai dhe pëlqeve tre shqiponjë? Jo, i pëlqeu, ai pa tjetër që i pëlqeu. Ava i pëlqeu, po më shumë pëlqeu shqiponjë. Po ato gosat fare s'të pëlqyen ty? Ato dhe ishin aqë të mira edhe të puthën dhe ti hitësu prekin qik nga kjo? Se mos bësh polis dhe ri sërtë si të tha Gjagjitoni. Se ti kur ke filluar karierën ta deklarosh, e ke deklaruar dhe me një puthje femërore këtu, dhe do punosh në punë dhe me femra ta shëtutja. Bravo, Besi, bravo, të lule që ke duruar. Të lule, meriton shumë policia e shtetit, çdo policia është shumë teknik, që është shumë profesional, më mbi gjitha shumë human, edhe kur bën atë zbatimin e rep të ligjit, është një njeri që duhet të respektohet nga gjithë ne. Nuk mund t'a qëmë do t'jetën pato, dhe ti mire ke bërë që ke zgjesi profesion, element sigurie do afrosh, i shala Gjagjitonin do t'a kesh dhe ratere në detyrë, se ka karierë akoma për të bërë, edhe pse jo farë ka mund kishte një shef shumë të mirë një si Besi. Se i edhe Besë mirë, ti jo për nëngjë, i e Besë në mënyrë të mirë. Faleminderit Besë për kënaqësinë. Sa bukur është kur dëgjon që të rriturit ju thonë fëmijëve faleminderit. Emocione, Vedat. Po, unë do të thosha që ndryshimin e bëjmë gjithë së bashku, do më thanë. E rëndësishme është që të thyet ajo, si më thanë, ajo ideja që kur të ndalon polici, do më thanë, të ndalon gjithmonë për një qëllim të keqë, do të thosha dhe anës jeltas të thyet ajo ideja që kur një polic ndalon një qytetar, do më thanë, të presi një arogancë, një sjellje, do të jo të sjellshme, do më thanë, njerëzore. Kështu që ne du t'a shohim policinë si diçka që shërben shoqërisë tonë dhe bën një jetë më të sigurt për vendin tonë, për komunikacionin, qoftë për këmbësorët, qoftë për makinat që qarkullojnë. Kështu që du t'a shohim gjithmonë me pozitivitet, edhe atëherë kur shkelim rregullat, kur thim rregullat. Njerëz jemi funde funde, domethënë. Do kishe kënduar ti me qejf një këngë për policinë? Patjetër, po. Po. Nuk më vjen ndonjë ndërmend tani do të them, po. E ka një himn policia. Po mba se në qovë se rinovojt himi, një këngë me klip me... Jo, ka një himë shumë të bukur, Biles. Po mund të qaj e një ashtu dhe me tërë këto goca police në sistem do ishte një mrekulli. Dhe unë them që duhet bërë një kompliment që ka ko që ka ndryshuar shumë etika në komunikim. Êshtë vërtet. Ne që nga si makina e ndjemi erzakoni shumë, unë kam thënë në një emision tjetër që ka bërë ndikimin e vetë futja pjesës femërore. Vajzat dhe gratë janë futur, nuk është qështje zbute. Unë kam parë vajza nga njëherë në të folu në reptësi, shumë më tepër se sa meshkujt, por gjithsesi një ndalim femëror dhe një paraqitje ku policimi është sfit për gjithë për femra dhe meshkuj bashkë, për gra dhe bura bashkë, unë them që ka sjell një ndikim gojat madh në pjesën komunikative. E kam djerë dhe nga studentët e mi, kur kemi pasur tema për diskutuar që qa pa ndjeni që lëvizin në qytet më bukur, ka qënë kjo pjese komunikimit. Qofta dhe për syrin, për panin... Tani ti si artist duhet ta kishe qarë dhe unë e pris një akte tani, që pjesa vizuale, pjesa artistike, lëviz edhe me shumë kënajsi në rast se ti ke, apo nuk janë dhe vajza në parametra shumë të mira, shumë komunikative,
Kod besi, kod që nuk janë atyre votë. Disa gjuhë të huaja, po, isha prezente. Kanë baruar dhe fakultete të para dhe pastaj kanë shkuar, kanë konkuruar. Dhe një desh nesh ka akoma. Mos themi pastaj pra të pjesën e paraqitjes jashtme që ishin goca nga 2 metra që aq inteligjente dhe me robën e policisë ishin një kryevepër e vërtetë. Po mirë, po besin se tundon fare. Besi akoma arrin tek çunat e shqiponjave se ishin 3 me 1 vend. Dhe 3 me 1 vend që ja bënte ashtu tokë Besi. Besi nga që ishte i vogël, u mundua të mbante atë pozicionin e po themi të burrit respektueshëm, ë? Prandaj. Por nesër do t'i ketë kolege. Ato do jenë më shumë me eksperiencë. Dhe mund t'i bëj që një kolege t'i bëhet dhe shefe. Të përgatitesh Besi, Besi për gjitha forma duhet përgatitesh. Mund të kesh një shefe femër. Mund të kesh një shefe femër atje në fash. Ti kujdes dhe do ta nxjerrë pastaj që ta mira këtë spotin tënd dhe do thotë, shiko Besi se je në një pikë kritike se dikur ke thënë që ishin ose ajo shefja thotë, Besi arin çik këtu, mos je gjë ti kur ke qenë i vogël. Po ti ke besuar tamam. Shqipëria do të jetë më e mirë ku në rast se ne të gjithë ju edhe ne prindit tuaj do të keni një raport tjetër dhe një respekt tjetër për njeriu e ligjit, për njeriu e rendit të sigurisë për këtë vend, për lagjën tënde, për atë farkën tënde, për qytetin e madh Tiranën, për gjithë Shqipërinë. Bravo, bravo Bes, bravo. Sheftoni, në fakt, Besi nuk priti, kale vetëm një javë nga ajo veprima që bukur që bëri policia ditën e 8 marsit, ku grave shofere u dhuroj lule. Edhe kjo është një detaj shumë interesant. Besi, në emrin e ne të gjithve që nuk jemi policë, u përgjigj duke ja kthyer lulet. Unë dua që në këtë rast, ndoshta diçka shkurt nga ato 23 vite të punës tuaj si policë, për t'ja shpjeguar më mirë Besit se çdo të thotë të punosh me robën e ligjit. Atëherë, duke nisur nga pyetja që i bëra Besit, e para duhet të kuptosh se pse duhet bësh policë. Duhet të kuptosh që ligji duhet zbatuar fillimisht nga ti dhe pastaj nga tjerët. Ky është parimi bazë mbi të cilën një çdo policë duhet dali në punë. Aktualisht jam prezantues i policisë bashkiake, por të më falin kolegët e policisë shtetit që po marrë dhe në emër tyre duke folë përsa i përket policisë. Pik tjetër, do të thoja që regulli duhet jetë gjithashtu në nivellet sa më të larta. Pra duke që në ti regullt, edhe ligjin do të zbatosh sa më në regull. E dyta, duhet të jesh gjithashtu i komunikushëm me njerëzit, si kurse tha dhe profesoresha që policimi në komunitet është një term i ri, por ama duhet i përshtatet shoqërisë në cilën ne jetojmë. Për të bërë një Shqipëri më të mirë, duhet ta bëjmë të gjithë bashkë. Absolutisht. Kjo është besoj edhe tema për cilën ne jemi mbledhur këtu, dhe kjo është tema që gjithsekush duhet ta ketë në mendjen e tij nëse do që Shqipëria të bëhet diçka më e mirë. E bukur. Ë? Si u ndjeve? Më duket se këtë kapelen do ta vësh pak pastaj mbas emisionit të sheftonit për të bërë një foto. Po po, edhe aty. Sa i shkonte? I shkonte shumë. Do t'i shtojmë edhe radion fotos. Edhe radion? Okej. Si u duk projekti i shokut, Magda? Shumë, shumë i bukur. Mos më thuaj që edhe juve u frymëzua të bëheni policë. Është shumë e bukur sepse tregon dhe respektin që ne kemi ndaj policëve, pasi na mbrojnë ne. Për të qenë një policë është një punë shumë e vështirë dhe duhet treguar shumë respekt, pasi ne ata na mbrojnë. Dhe... Sa bukur, në ata në mbrojnë, një fëmi të ata në mbrojnë. Po, dhe policia ka e përmbledh sektor shdo gjë, që ata në mbrojnë. Me fëmijët. Ka sektor që bëjnë shkencë njësoj si universitetet. Në polici mund të punosh në shumë zyra që ti mund të ndërtosh ca politika të bukura për në emër të vendit tënd, edhe me partnerët e huaj. Dhe ti mund të ndërtosh projekte pa fund. Magda nuk do ishte keq. Do ishte edhe një shkencëtare vogël në mënyrën se si do trajtohej policimi brenda kufive të Shqipërisë. Ka shumë gjëra të bukura atje. Unë në qoftë se do lej arsimin, do mendoj një ditë që atë fakultetin e dytë që kam bërë juridik ta çoj një herë andej nga policia. Se policia më shumë edukon, më shumë parandalon se sa ka forcën goditëse.
Në qofse është tamam në mision, dytë parat janë më të hepër me se treta. Duhet edukoj, duhet parandaloj. Pastaj, versioni 3, opcioni 3, si ke provimet që keni ju me 3 opcione, është edhe ajo që do të veja ato tek rrota që na bllokon, do na marri patentën, po do na vë një gjop, po do na çoj drejt prokurorisë. Ktu vin, ktu vin pastaj te projekti Shelës që nga vetja fillon. Po nga vetja, nga vetja në rregull. Po zbatojmë në rregull. Shefi kshu i tha Besit, mbaron një herë marrveshjen me veten që pse do të bësh polic dhe pastaj gjithë gjërat e tjera janë të mundshme. E vërtet. Dhe ne, e bukra fare është që ne mësuam sot që profesoresh Majlinda, në qofse do ishte bërë profesoresh, po mund të ishte polici. Në polici. E jashtë zakonshme dhe kjo. Mi kam shumë punë të mira, kam bërë shumë dhe ato janë po aq edukim sa ato që kam bërë si zyshe. Gjithë jetën time. Ti dea? Mua më pëlqen shumë sepse tregon respektin që kemi ne fëmijët, por dhe të rriturin ndaj policëve. Duhet të kemi, po. Si ndjehesh ti për shkakun kur je në makinë me prindrit dhe një polic i qarkullimit ngre tabelën dhe kërkon dokumentat? Si ndjehesh ti kur të afrohet një polic tek makina e prindit apo diku? Si ndjehesh kur të afrohet? Unë ndjej normale sepse të kontrolloj nuk është asgjë. Ndjej respektin që duhet të kemi. Jam qëndër dhe vetë në situata, jo nga prindrit e mi, por atje në rrugë që njerëzit, prindrit të një fëmije tjetër ose më të rriturit, nuk i ndalojnë policisë, nuk i japin ata çfarë kërkojnë për të bërë thjesht një rregull për të qenë thjesht që Shqipëria të jetë dhe më e qetë dhe vazhdoj në rrugën e tyre. Ti që mendim ke për policin? Mendoj se mendimi im për policin është thjesht që ata janë në një farë mënyre herojnë ta, nëse pse. Bravo! Të gjithë e dinë që sot bota nuk është në një gjendje shumë të mirë dhe ata mbrojnë shtete nga keqbërësit, kriminalët. Dhe herë pasere janë përballë me rrezikun. Respektojnë rregullat njerëz, siç është ajo që tha njerë nga vetja jonë, ata i respektojnë dhe pastaj në mësojnë dhe ne që të respektosh rregullin nuk është asgjë e keqe, madje është shumë më mirë. Ti e the shumë bukur, ata janë herojnë tanë, sa mirë si kur të mendonim të gjithë kështu. Shila, po ti që mendim ke për policin kur e shikon? Nuk ke frikë, jo? Ja. Mendoj se policët na mbrojnë dhe na lënë të flejmë të qetë natën. Ti e pas kemi natën, ditën Shila nuk i kërkon. I ke në regull me vetën ditën, natën do policin e barove të një të ka barove, shumë të lumë. Bravo Shila. Jo, shqyqyr që kanë ndryshu, do më thonë mënyra, sepse për para kalamajt i pashin që... Na tre mënyrë me policët. Kujdes se policët, ose e flejgjumë se të erdi policët. Ka që një shpreje, të erdi. Kjo është gjë e mirë, do më thonë për... Ndëgjësua dhe pjesën tjetë që të rritën me iden që janë vërtet, besi ju je pëllë, Shela thot, ne bëjmë gjumin të qetë. Dhe ja bë një analizë brillante, Marta filloj të mendoj se mund të bëj edhe ashtu. Sot për sot, deri tani që jemi duke ecur, vetëm institucioni policisë ka fituar dërë tani. E meriton! Dhe për ta përmbyllur bukur këtë, besi kishte ruajtur një lule për shef tonin, ha? Hajde! Hajde, zemër, e shoqërojmë me Duart Rokitje. E shoqërojmë me Duart Rokitje. Në fund, do bëjmë foto në fund me kapele. Bravo. Si u ndjeve? Shumë mirë. U kënaqe? Po. Të bëri mirë gjithë kjo eksperiencë, ëh? Po. Sepse nuk je përballë vetëm një polici ose aty ishte akuam teren. Tashmë je përballë një publiku të tërë që na ndjek te Ora News. Po. Okej. Faleminderit. Jemi në këto emocionet bukura për të kaluar në një tjetër projekt edhe ky shumë, shumë interesant. Sigurisht janë argumente krejtë të ndryshme nga njëra tjetra, por të mbledhura bashk, ato e bëjnë Shqipërinë më të mirë dhe kjo është e sigurt. Dea! Shqipëria më e mirë nëse prindrit i mbështesin fëmijët e tyre në të mira dhe në të këqia që ata bëjnë. O, e bukur kjo! Kjo është tani për të ulur për para ekranit, të gjithë prindrit. Ata fëmi që janë duke parë të angramin dhe prindrit i kanë duke parë në një sport apo duke bërë në një dark, nuk e di diçka, ti lënë të gjitha ti marin rreth ekranit Ora News dhe të shikojnë se sa e rëndësishme është që prindi të ketë besim të fëmija, që prindi të mbështes fëmijën në çdo gjë që a i bënë, edhe kur gabon. Ndjekje materiali.
Dea Hoxha, 9 vjeç e gjysëm, shkolla Gustav Meyer, Tiran. Shqipëria më e mirë nëse prindrit investesin fëmijët e tyre. Sa po kanë ndërtuar një material interesant dhe si po pristja o të retoj. Forgive me for the words unsaid and for the times. Thomas Edison ishte një djalë shumë çakën, harakat dhe që nuk rinte asnjë sekond në një vend. Në shkollë ishte shumë problematik. Ndaj një dit, mësuesi e jep një letër dhe i lutet ati që mos të hapë. Në qovë se aji nuk do të hapëte, atëra aji nuk do të nëjë më në shkollë. Kështu që, me koreshtje, nuk e hapë letrën, me që se nuk do të të dënoj dhe i kënë shtëpinë e ti. Këtë letër i a jep në nësë ti. Elma ishte shumë kurioze të shikonte se çfarë kishte shkruar mësuesi për djalin e saj, kështu që e merr letrën më një herë dhe e hap. Dhe Thomas ishte shumë kurioztar dhe pyet, çfarë është shkruar? Elma fillon t'ia lexoj. Djali juaj është djali më shumë udhëu që ka shkolla jon. Gjithmonë i përgatitur dhe shumë i zjuar. Dhe shkolla jon nuk mund të përballojë këto njohuri të shumta për moshën që ai ka. Prandaj ai duhet të vazhdojë në një shkollë tjetër. Kaluan shumë ditë dhe ju ma vdish. Thomas shkon në shtëpinë e tij ku jetonte me të lëmën dhe gjen kutinë e kujtimeve të saj. E hap atë për të kujtuar ndonjë kujtim nga ato të bukura që kishin kaluar bashkë. Atje që në letrën që mësuesja ja kishte dërguar dhe e hap. Në letër shkruajshin të kundërtat që ju më e kishte treguar. Djali juaj është djalë shkataraq, vjen në shkollë pa përgatitur dhe na bëstis një gjatë orëve të mësimit. Shkruaj në këtë letër. Me sy të përlotur, Thomas Edison thot se suksesin që ai ka arritur sot të kësaj dite ka dedikon në nësë ati heroin që nuk u dorëzua ko dhe që e mbështeti atë dhe pse në atë letër ishte shkruar që ishte një djalë jo i rregullt. Tani unë kam nevojë të përshafoj prindrit e mi dhe ata të më thonë që kam besim të mua. Mami! Dea, unë kam shumë besim të ty. Të doa të dëgjoj. E jesh zakonshme edhe kjo. Ja çfarë është në gjendje të bëj prindi, në rastin ton nëna, për fëmijët. Direkt mbas historisë që na tregoi Dea, mjaft bukur, unë dua të marr emocionet e profesoresh Majlindës. Dea, në qoftë se do ishte pak më e madhe, zëre se ka dëgjuar ca leksione që unë jap tek filozofia e edukimit dhe unë sjell shumë histori njerëzore. Dhe kjo është nga më të bukurat që tregojnë shumë se çdo të thot të edukosh një fëmijë dhe kush i ka rolet në këtë edukim. Po ti Dea ke bërë një kompozim të mrekullueshëm. Ajo dalja ajote nga biblioteka kombëtare mbase deshit na thonte ne që kjo ishte një histori që ti e ke lexuar në libra. Po, sepse Dea lexon libra shkollës tënde. Nuk është kjo. Unë e marr si ndjesë si arsimtare në vite, në karrierë. Dhe them që të para gjëra që duhet fusim tek ato tekste tuaja, duhet jenë këto letra që flasin shumë më tepër se sa ne lektojmë me ju. E dyta që më pëlqeu tek ty dhe që ti ke ndikim nga libra, ti po më surprizon në çdo moment ku komenton dhe për shokët dhe ku na drejtohesh dhe ne, dhe ty të lumt. Faleminderit. I dyti element që do të vlerësoja dhe vërtet ti më mbushë syt me lotë është kërkesa që ti i bën shkollës. Ti ke një shkollë të mirë, unë e njoh shkollën tënde dhe bolju të dyja që jeni nga e njëjta shkollë, ka që e mirë një fletë për shkollën. Por ti sot i ke bërë një mesazh të gjithë atyre që bën politika arsimore dhe atyre që futen në klasë dhe mbajnë bisupe emrin e edukatorit dhe mësuesit. Dhe sot i ke bërë një lloj tërheqje veshi, shumë më mirë se sa unë kam bërë në dhjetra, qindra, shkrime, aktivitete praktike, studio televizive që kam bërë për ju, për veten time në rast të parë, pasi dua ta mbaj këtë emër, dhe ke treguar një mënyrë nga më të bukura dhe më klas
në vëmendjen që na kërkon edhe mësuesi. Ajo mësuesja jote e klasës duhet jetë shumë krenare, për çka ti sot ke nxjerrë një politikë të madhe për Shqipërinë dhe sistemin e edukimit. Dhe fundi që do të thoja, ti je një aktore përkryer, sigurisht një vedati do më thonte mua, ajo është artiste në shpirt, sepse një njeri që lexon shumë, që kompozon brenda atij mesazhit, ke kompozuar disa element, ti ke bërë një orë mësimi brillante që unë tani po i bëj një kërkesë te Tamirës, që të ma japi këtë DVD-n tënde dhe unë ta vë atje me studentët e mi dhe ti them, shikoni se si bëhet më bukur Shqipëria, edhe duke pasur dea me frymëzim, me imagjinat, me kompozim, me forca artistike, me ndore, artikuluse, që në moshën që neve jemi në klasën ty të bie klasa e 5, por ti do bëhesh një mrekulli kur të rritesh dhe do vish me siguri te një emision këtu në vendin tim. Sa e bukur edhe kjo. Në këtë pyeta, çka deshe të bësh kur të rriten? Se besim e morëm vesh. Arshela do shkoj diku andej nga mjekësia. Arshela, çka do bësh? Pediatrë. Pediatrë. Dhe ti vetë çka do bësh? Gazetare. Ti do jesh një mrekulli idea, po e di çfarë gazetare bësh? Ndryshojë standardet. Gazetare për çështjet sociale dhe me fokus edukimit, se e di sa pak që ka tani që flasim ne të dyja, pak e ndjejnë dhe pulsojnë me arsimin si ti ke bërë sot, një një mësim për ne të gjithë, faleminderit shumë. Ka filluar të komentohet bukur projekti jotë, nga fjalët e profesoreshës, si unë djeve ti? Shumë mirë, më pëlqen që kam arritur të jap këtë mesazh dhe që ajo e vlerëson atë që, sepse ka shumë tema sot në Shqipëri që ta bëjë Shqipërinë më të mirë. Shumë e shumë që nuk do mbarojnë, sepse asnjë shtet nuk është i përkryer. Por, unë e falenderoj atë që cilësoj temën që unë zgjodha, sepse është në çdo shtëpi shqiptare nuk mund ta themi që ka prind që shikon që fëmia e tij ka marrë një notë më të ulët se sa ai i shokut të tij dhe që ti thotë, çfarë të mungon ty? Çfarë ke ti më shumë se çfarë ke ti më pak se ai? Që bën krahasime, i gabuar krahasimi. Që bën krahasime të këtilla që fëmia ndaj lëndon dhe që humb besimin në vetvete. Kujt ja dedikove më shumë? Eduard Rokasim Dean apo mësuesve? Kë mendon ti e ke si mesazh të parë për mamat? Edhe unë mama kam bërë gabime kështu që i them, sepse që ta mungon ty në raport me ma, e bëjmë ne mamat. Po ku të bësh mamë vetë do kuptosh se qarë zjen ke koka e mamës. Po mamat mos në marim me ashtu të të lutëm. Ajo, ajo e mirë kupton, mamat. Neve do të bëjmë këtë dhe juve do vazhdoni. Po ti, ku t'ja drejtove pikës pari mesazhin? Mësuesve, shkollës, arsimit, apo mamave me sjelljen e tyre? Nënave. Nënave më tepër. Dhe në rast të dy mire ke se më shumë mësuese kemi, po të jenë gratë dhe mamat shumë kujdesshme, fiton edhe arsimi, janë dy antët së njëjtës medalje, po thuajse. E vërtet. Shumë mirë Dea, të lumë. Të lumë Dea. Do vazhdojmë në këtë argument, pikërisht me projektin shumë të bukur të Deas, pak pas publicitetit. Mos u largoni nga Ora News, mos u largoni nga Tangram. Do vijojmë me të njëjtat emocione. Publicitet. Për Eurosi, vijojmë me komentet për Dean. Para se të nisim me komentet, me siguri ju jeni emocionuar nga projektet e fëmijëve dhe edhe numrin e celularit ton ku ju mund votoni me SMS për fëmijët e mbrëmjes së sotme e kini të shfaqur her pas here në ekran. Dhe unë po ju kujtoj, nëse ju ka pëlqyer projekti Shelës, do të votoni Arshela 37. Nëse ju ka pëlqyer projekti Besmir, do të votoni Besmir 38. Nëse ju pëlqeu projekti Deas, do të votoni Dea 39, dhe nëse do t'ju pëlqej projekti Magdës, do të votoni Magda 40. U bën 40 fëmijë këtë sezon në Tangram, jam e lumtur që do vijojmë ta shtojmë numrin e fëmijëve pjesëmarrës protagonistë në këtë program, sepse çdo ide e tyre, çdo argument që ata thonë për të mbrojtur idenë e tyre, me siguri do na bëjnë ne më të mirë, por edhe Shqipërinë një vend më të mirë. Dhe do të vijojmë me Dean kësaj here me Sheftonin. Projekti Deas interesant. Atëherë shumë interesant. Po të bëhen e koment më tepër çka bëri profesoresha dhe aq më tepër Dea vet, do të ishte e tepërt. Unë do të thoja vetëm në pozicionin e policisë bashkiake, do të respektojmë gjithmonë më tepër
atë orarin e blokimit të mjeteve që Dea bashkë me shoqet dhe shokët e saj të shkoj sa më shpejt në shkollë, të mos humb asnjë orë nga mësimi, gjithashtu edhe në bibliotekë, pra në fund të kemi një rendiment shumë më të mirë në mësimdhënie. Ky është mesazhi që mund të japë policia bashkiake në rastin e të gjithë fëmijëve, po dhe në veçantë edhe për Dean. E meritojnë këta. Janë fëmijë të mirë. Po Vedat, si të duk, çfarë marrëdhënie ke pasur ti me mësuesën apo ke qenë djalë i mirë, s'ke qenë kush katarak? Kam qenë djalë i mirë, domethënë. Okej, okay, me thënë drejtën, po. I urtë, i sjellshëm, i dëgjueshëm. Kjo ka. Mua më pëlqen pafund Dea, domethënë artikulon shumë bukur dhe është shumë e qartë në ato gjërat që thot. Shumë e zgjuar. I tha profesoresha pak a shumë gjitha. Na letë kështu zysha s'ka çu drejt mamit. Jo, asnjëherë, jo. As për falënderim që ke qenë shumë i mirë? Patjetër që po, patjetër që po. Baba im ka kontribuar në arsim për 45 vite ka qenë profesor gjuhëtesi shqipe në gjimnazin e Mitrovicës, kështu që e kam pas edhe përveç në shkollë kam pas edhe në shtëpi. Që edhe unë e di se çeqin fëmijët me prindër mësues. Se jam vetë dhe ma kanë kënduar për jetën. Ja, jam munduar të jem korrej, do më thënë, po them pëse si të vegjë ne edhe kemi dëshira tona për të lujtur edhe për të kalu kohë me shoqëri këtë ande. Po, talentin në rrasën e Besmire, për shemë, Besmire lodhët duke lujtë futbol dhe pasaj shplodhët duke lexuar, kështu që kombinohen të dyja bashkë bukur. Më pëlqen Dea, do kaloj prapë që mendoj që jam prind vetë tani dhe nuk ka ndonjë rregull, ndonjë mënyrë sepse ka shumë njerëz që prirën për të lexuar shumë gjëra nëpër internet, nëpër jo se kështu duhet, se duhet bërë kështu, duhet rrit fëmia kështu. Një prind duhet veprojë, mendoj që ka një formulë caktuar, them që çdo prind duhet të përkushtohet ndaj fëmijës vet, siç janë ndjen zemra dhe të bëjë më të mirë në mundshme, domethënë. Është vërtet. Talentin tënd për muzikën kush e ka zhvilluar? Është shumë rëndësishme do të thosha, jo vetëm pjesa sepse në kulturën tonë pak a shumë ka qenë gjithmonë ideja që duhet të ketë vetëm mamaja kujdes ndaj fëmijës ose duhet ta ndrojë vetëm mamaja fëmijën. Që un kaloj gjatë kohë me fëmijën tim edhe e bëj me dashuri, me kënaqësi më të madhe sepse fundja është fëmiu jon dhe na takon të dyve të kontribuojmë në edukimin, në sjelljen e tij, qoftë edhe tek pjesa për t'i treguar që pjetë me gaz bëjnë keq, se ose që duhet la dhëmbët çdo mëngjes, fytyra, këtë andet, duhet ngrihemi të gjithë bashkë si familje, që të shkojmë në qerdhe, babi do shkojë te puna, mami te puna, kështu që janë gjithë ajo. Në rolin e babait që ke mirë, kjo është e rëndësishme. Por unë dua të di, me siguri edhe fëmijët dhe miqtë që na ndjekin, talentin tënd për muzikën, kush e ka zvuluar dhe kush e ka mbështetur? E kam zvuluar vetë. Jo, do të thosha që secili fëmijë ka një dhunti, domethënë, ka një nuancë më shumë që e ndjen dikun ku është më i sigurt në diçka që bën. Edhe vjen shumë natyrshëm, kam përshtypjen që mua më ka ardhur natyrshëm, këndoja, i zgjoja gjithë kalamajt e lagjes nga gjumi duke kënduar me atë zërin tim të hollë që kisha. Edhe vjen natyrshëm, domethënë. Pastaj kam marr pjesë për aktivitetet e shkollës ndryshme, në përvjetore të shkollës. Tu kishe mbështetjen e prindërve? Po, pa tjetër që po. Në fakt, Dea, më te për desh në thonte që gjdo prind duhet jetë stimulusi dhe motivusi pa. Pari besimit pa. Të gdetja. Kjo është qëllimi i projektit. Dhe Dea në tha që edhe neve si ty, Dea, kemi qënë një dite dhe kemi provuar të gjitha, edhe të këndojmë, po si jemi bërë kurve, datë, dhe kemi provuar shumë gjëra. Rëndësi ka që mami dhe babi jetë motivusi i parë që mund të thot, po mundesh ta bësh, mundesh ta bësh. Da ty do mësosh, herë të fitosh, herë të humbësh, por gjithmonë do kesh një refren shumë të bukur si dhe zëri i Vedatit kur bën ato këngët e veta, që ti mundesh, ti mundesh, ti mundesh, ti mundesh, edhe sikur ajo finale atjetë jo në favorin tënd. Rëndësi ka që ti provon dhe sa herë që do provosh ti do mësosh. Ajo zysha e atij shkencëtarit të madh që ka bërë historinë e botës. Me sa duket atë ditë ka qenë e lodhur. Kur ja ka shkruar atë letrën, se tani nuk ka zysha që të shkruaj, besa. Shkruan letra zysha tuaja për ke prindrit? Yeah. Të çon letra yeah. Drejt ku bën ndonjë gabim apo e çon me celular? E çon me SMS tashi ka kanë ndryshuar, tashi kemi teknologji. Një ashtu mesazh të tipit si ajo që mundet? Keni parë ndonjë ashtu kaq shqetësues?
Jo, ka që të sus, jo. Por ka, do me thënë, jo mendoj se vetëm zysha ime, por edhe të gjitha zyshat, kush më pak e kush më shumë, ndë një herë e shkruaj nga të bëjnë si filma me Harry Potter, e shtojmë ato bëmat e juaj, ja? Por në fakt, në basë kësaj zyshës, e para dhe kryesoria duhet jetë familia juaj që t'ju stimuloj, sa shtu bëjni më të fort, më të rezistushëm dhe çdo elementi. Nuk e shifni punën e policit, thjesht, se është me leqë inxhinieri, se kur të thotë babi, hajde të tregoj përveç kushëririt, se ti duhet dish dhe ca historira të tjera. Por gjithmonë në prindin mbetet një motivus shumë i madhi juaj, dhe e dyta vetë mësusja. Dhe ato mësuset letë nga dëgjojnë tani, që edhe me celular mos shkruajnë më nga këto bëma, se do vi një dit një emision, që sot nëzorëm letrën ati, një dit tjetër do nxjerrim ato mesazhet me SMS që çojnë, ë? Edhe ju mund ta bëni. E jo, e ka sepse në kuadrin e transparencës këto dalin më shpejt, po këto kanë një qeveri nxënësish që po të duan ta përdorin mrekullisht në shkollë, këto bëjnë një qeverisje me një transparencë shumë të bukur. E një mund ta kemi projekt në Tanam. E keni një qeveri nxënësish tek shkolla juaj? E keni, njihni ato senatorët, se janë parlamentarët tuaj. Po ato, çojnë një mesazh kështu? Jo, jo. Jo, ato hiç nuk bën gjë. E po mirë, faktin ato nuk bën. Ato janë në krahun e këtyre. Shumë vërtet, sepse dhe ne krijojmë atë qeverisën tonë kur jemi për diçka kundër që mësuesja e bën pro, ose kur jemi për diçka pro që mësuesja e bën kundër, sepse ashtu ajo e shikon më të arsyeshme. Por duhet të thoja që çdo nxënës, sidomos tani me të kohë që jemi, ka të drejtë të shprehë mendimin e tij, sepse kur bëra kur zgjodhëm për ta bërë në bibliotekë, unë kisha edhe shumë shoqe që më tha atë kur ja tregova që do merrja pjesë. Edhe unë di diçka, por nuk e them dot, sepse më pas kur të vete mësuesja do më thotë që jo, po ti pse nxore, pastaj unë për të mirën tënde e bëra, andej këtej dhe do të më turpëroj, që unë nuk mundem dot të ta nxjerr atë që ajo ka shkruar ose ajo që i ka thënë mami tim. Pra ti përveç se të prekuari skenariot, ke pasur dhe disa ngjarje aty mes shoqeve të tua? Po, po, kam pasur. Bravo, Dea, ti qënë ke tamam një aktivist e arshme shumë e mirë. Bravo, Dea. Po ajo zysha do të mirë kuptoj shumë. Absolutisht. Do të mirë kuptoj dhe do bëjtë. Po, ajo e para që do ndjetë krenare më shumë, biles pak më shumë se sa mami jotë. Ta theme siguri se mami e ka ditu qarë ka bërë të vajzave. Po zysha do jetë më krenarja atër kësa historie që ti të rrëmë sotë për ne. Ty të lumë, Dea, të lumë. Bravo, Dea. Edhe ajo fjalia jote e bukur si ruaza, ajo zysha jote e gjuhës që duhet jetë më e lumë tura e të lumë tura. Për këtë artikulim. Sa shumë. E vërtet. Në fakt, unë doja... Dhe unë do të doja shumë. Që ati ishte krenare për mua. Dhe ajo është me siguri. Nuk ta ka shpreu? Nuk ta ka shpreu, për dhe dhe që të ishte... Zysha të lutem shpreja njëherë për hatrin tim për para klasës dhejat. Shpreja se na kënaqi dhe neve. Edhe gjitha to që ndjeti mora një. Bravo. Në fakt, unë doja që bashkë me Dejan të falenderonim shumë edhe disa nga punojësit e bibliotekës komptare, në ndretoreshën që në apriti, edhe atë zotrin të recepcioni që është i pari që mikpret njerëzit në bibliotekë, dhe ata u lumëturuan dhe lumëturoheshin gjithmonë kur shikonin që shkallët bibliotekës komptare i ngjisnin fëmi, pse jo, edhe në moshën e Dejas. Shqy që falenderime të përzemë të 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 ti i qojun, të teta e t'leva, shikon, kush e bën punën e bën të amam Dea. Jam shumë i njose. Jam shumë i njose. Dhe më bukur se kaq, nuk mund të mbyllej ky projekt, ky argument i Dea, si shkëlqyër, të lumë Dea. Magda, është radha jote. Projekti jote shumë i bukur, që në fakt përkon me një dit të veçantë, që është në fakt të hënën, por ne po i paraprim që sot. 21 mars i miq, është dita ndërkombëtare e sindromit Down. Dhe ne si shoqëri kemi nevojë her pas here të sensibilizohemi për këto lloj kauzash, për të trajtuar mirë dhe si të barabartë të gjithë njerëzit, pa përjashtim. Her pas here në Tangram janë trajtuar këto tema, por me rastin edhe të 21 marsit dhe me dëshirën shumë të madhe të Magdës, ne do të sjellim një projekt mjaft interesant, por për më shumë do të dëgjojmë Magdën. Shqipëria
Shqipëria është një vend më i mirë kur ne trajtojmë edhe njerëzit me probleme të ndryshme si të barabartë, sepse edhe ata janë njerëz normal si ne dhe duhet i duam shumë shumë shumë. Ka ndjeshmëri të njëjtë me ne. Unë jam kënaqur shumë dje dhe nuk kam gjën. Ka qenë në fakt një ditë e bukur ku ato që u kënaqën më shumë ishin Magda dhe shoqja e saj Gloria. Gloria është një fëmijë vogël, në fakt 7 vjeç, nuk është në moshën e Magdës. Megjithatë, ato u bën shumë shoqe dhe atë ndjeshmërinë shumë të lartë të shoqes unë e pash tek Magda absolutisht, jo vetëm që e trajtoi si moshatare në vet, por her pas here ju vinte kështu të përqafueshin dhe të puseshin në mënyrë aq të bukur sa a thua se kishin vite e vite që njiheshin. Ishte dita e parë në fakt që u takua me Glorian Magda dje. Dhe sa shumë ditë të tjera do të vinë pas asaj. Shumë. Gjithsesi do të ndjeki materialin, është mjaft interesant, do të kthehemi për të komentuar në studio. Magda Merkaj, 11 vjeç, Shkolla Akademia Botërore e Tiranës, Tiranë. Shqipëria më e mirë kur i trajtojmë si të barabartë edhe njerëzit me aftësi të ndryshme. Emocioni jashtëzakonshëm dhe ishte kaq e bukur ajo ditë. E filluam ditën, aktivitetin me Glorian dhe e mbaruam natën kur shkuam në kinema së bashku. Para se të pyes miqtë e rritur të panelit, dua të marr edhe një herë emocionin tënd të asaj dite. Isha shumë shumë e lumtur, Gloria ishte shumë shumë e mirë. Jemi kënaqur shumë, ishte një ditë shumë shumë e lumtur për mua.
kemi luajtur, kemi kërcyer, më kuptonte shumë mirë, edhe luante qeshte, më përqafonte shumë, e doja e shumë si kur kisha vite që e kisha takuar. Vërtet? Po. Bravo. Do t'i drejtohem Vedatit në fillim, sepse jo pa arsye, sepse ai është bërë pjesë e kauzës, e imazhit për ditën e 21 marsit, dita ndërkombëtare e sindromit Down. Madje ke kohë që aktivizohesh në këtë lloj kauze. E lidhim këtë edhe pasaj me projektin e Magdës. Patjetër. Unë do thosha jam pjesë e këtij projekti që në fillimet e projektit, domethënë kam qenë pjesë e çdo koncerti, në çdo vit rresht, edhe vitin që shkoj, unë kisha një eksperiencë shumë veçantë me Glorian, edhe ndoshta bëm një selfie, si më thënë, nga që ishte shumë e hedhur, shumë e dashur, shumë e afrushme, edhe mora një moment në skenë, i dhashtë një mikrofon dhe kënduam të dy bashkë. Bëm një selfie, edhe shkruajta diçka, do më thënë, shumë sinqert që me erdi, që se cilin nga ne jeton dhe gëzon jetën, Zotë nga ka bërë të veçanë se cilin nga ne, do më thënë, që nërsa dhe kjo ishte një, si më thënë, një arsye që unë të bëja dhe këtë spot dhe, do më thënë, gjitha aktivizet e qëndës Gjonatan të afroshën e të kërkoshën, do më thënë, që të bërë një spot publicitar në ndërgjithsimin edhe e ditës botërore, të ndërgjithsimin e ditës botërore, se po flasë pak me emocion të një për të pjesë. Unë kam pasë gjithmonë pikë dobët fëmijët, shu që edhe në rastë me Glorian, kishim një bashkëpunim shumë të veçantë, është njëri shumë i dashur, shu që Zotët që mundësit janë shumë të mëdhaja për të ofruar shërbimet e duhura fëmijëve, që kanë nevoj, janë, më thënë, kanë nevoj si gjithë njërës të tjerë, dhe më thënë, që trajtojnë njësoj, edhe nështëta gjithë sloganë është që për ti trajtuar njësoj edhe të mos përdorim shprejet specifike që janë. Po, e vërtet. Që... Gloria në pyetje atë ditë kur shkuam, që e takuam, tha, pse nuk erdhi Vedati? Në momentin e parë, se pasaj filloj të luaj me Magdën dhe haroj. Kemi lozë, ping-pong, bashkë, gjithashto me Glorian, edhe ka qenë shumë galat pjesa kur po bënim edhe klipin, dhe më thënë që bënd të gjitha veprimet që i kërkoshin. Ajo si aktore, vërtet. Si aktore, vërtet. A që vogë. Ishte lidhur tek mua atu, edhe thështë e nuk kemi mbaru, do më thënë, do vazhdojmë akumë, do bëjmë dubla të tjera. Fëmi shumë i dashur, edhe më bëtë qevi, do më thënë. Gëzohëm shumë që kisha mundësit të sensibilizohet sa më shumë për këtë kaosë. Është më e pakta që ne mund bëjmë si artistë, si shoqëri. Më gjithë emisioni ka të qëllime normalisht që ne duhet vetisomi gjithë që të mbështesim njëri tjetën edhe ndimojmë njëri tjetën në gjitha gjërat e mundshme. Më thëmë, jo më këtë të thash në disa raste që ndryshimin e bëjmë bashkë si shoqëri neve. Kështu që të gjitha këto janë shumë pozitive për të ndërgjithsu shoqërinë, për të ndërgjithsu edhe fëmijët, qoftë për pastërtinë, qoftë për kujdesin edhe për respektin që duhet kemi për profesorët, për policët, për prindit, për gjithë shoqërinë. E vërtet. Në datën 21 mars do ketë një vazhdim të aktivitetet? Në datën 21 mars do ketë një koncert në orën 7 të mbazisë darkës, dhe më thënë, edhe do ketë shumë artistë të tjerë që do këndojnë. Në Sheshin në Tereza? Sheshin në Tereza, po. Falenderojmë dhe bashkin që në dha lejen, mësoj, sigurisht tiftojmë të gjithë njëzë që të bëjmë pjesë e sensibilizimit, dhe më thënë, edhe me këtë rast të dëgjojnë edhe muzikë edhe të argëtohen bashkë me fëmijët. Edhe të edukojnë që njerëzit, njëri tjetrin, duhet të trajtojnë njësoj. Si të barabartë, ashtu si që na ta edhe Magda. Jemi barabartë, përndaj, jemi në fakt. Para gjithve, para Zotit, para gjithve. E vërtet. Faleminderit. Do më thëmë, do kemi rastin që të hënën të këndojmë përsëri së bashku me Gloria në stage. Po, pa tjetër. Pa tjetër, okej. Profesor Shmajlinda, të pashtë të emocionuar sërish. Po, më emocionoj Magda që ku e ka quar atë imaginatën e vetë edhe se si e ka ndërtuar një ide dhe një projekt të vetin për një çështje që është shumë globale, por neve na nevojitet të ndërtojmë me atë fytyrën tonë kombëtare, se për fatin e keq, fëmijë me ndryshesa të tilla
poshtohen në numër dhe gjithë shoqëria duhet bëjë një sjellje dhe tjetë e përgatitur, tjetë e edukuar me mesazhin që Vedati dha dhe me mesazhin që Magda do të na japi nëpërmjet projektit të vet, që ato duhen trajtuar si të barabart mes të barabartve dhe ndryshmja nuk duhet na veçojë dhe nuk duhet të tentojmë të ndërtojmë një sjellje të ndryshme, në rast se ne duhet t'i trajtojmë ashtu si që janë. Dhe kolona zadnore e zgjedhur ma Magda ishte një mrekulli, ndërsa tër kompozimi dhe institucionet që kishte përfshirë, nuk ka bërë gjë tjetër vetë se ka dhënë një pedagogji specifike që edhe po të lexonte më shumë dhe të bënte një shkollë të trajtimit të këtyre rasteve, nuk do kishte qënë më precize se sa je. Ashtu si që tha dhe Vedati, këto janë fëmi me fuqi krijuese jashtëzakonshme, këto kanë një afrimitet si të lindur me artin dhe me aftësitë artistike që shprejnë, dhe elementi komunikativ i tyre është i jashtëzakonshëm. Edhe arsimi shqiptar e ka një sfidë me raste të tilla, apo me fëmijët autik, dhe nga këto fëmi, jo rallti merë shumë të e për dashuri, se sa me pjesën tjetër të fëmive, sepse ato të shmojnë jashtëzakoni shumë naturalisht, u lexojnë sytë të tua, ato lexojnë sytë të tua, lexojnë zemrën tënde, lexojnë dorën tënde, lexojnë trupin tënd kur i afrosh dhe unë jam e bindur që e hëna do t'jetë shumë e bukur, por Magda ka rolin e një ambasadoreje të re për kauzën krahas artistit Vedat dhe arsimi i Tiranës do ketë një mesazh të mrekullueshëm nga ty. Shumë faleminderit prej teje dhe Magda, çfarë do bësh ti kur të rritesh? Gazetare dhe ti. Sa mirë që gazetarët të nesërmes kanë ndjeshmëri të larta njerëzore, sociale. Dhe kjo do t'jetë një kauzë e fituar në qovë se ti e ke rritur vetën tënde me kulturën e tilë se si e ke përquar mesajin tënë. Magda, të lumt për mënyrën se ti e kishe rritur, për sensibilitetin dhe të them të drejtëm, mesazhi që ti dhe fliste me sytë e glorjes, po ajsa me sytë e tu. E vërtet. Dhe në qovë se atje, kur të këndoj Vedati, do nxiren në sfond dy palë sytë tuaja, i ka thënë të gjitha dita, i ka bërë të tërë kërkesët shoqërisë, ashtu si që duhet cilemi ne, dhe Vedati do jetë shumë i knaqur që me atë kauzën e vetë ka dhe një partnerë ka që të mirë sa ty më ta. E gjithë më të angram. Angrami ka meritu në veçan. Sheftoni, si të dukë projekti, Gloria? Atëre, projekti shumë emocionus, sepse të regon disa njerës me disa aftësit të ndryshme, disa fëmi në këtë rast, pra shumë emocionus, më lejot të themë vetëm si në emër të policisë bashkake, ne mundohemi për ditë që njerëzit të cilët janë me aftësitë ndryshme fizike, tu mundësojmë lëvizje në për hapsirat publike, gjithashtu marrë shkake dhe nga koncerti i hënës Vedatit, duke thënë që ne do t'jemi në mbarvajtin e koncertit, pra është pjesë e jona edhe mbarvajtit, do t'jemi me shpirt brënda koncertit, por me detyrë duke që në rritit koncertit. Shumë e bukur. Do më thënë, ne të takojemi prapë të hënën në koncert të gjithë bashkë. Po, i bjetë, si të themi, do takojemi tek sheshi. Tek sheshi. E ku kamë bukur. Në fakt, nuk do t'jetë vetëm Vedati, do ketë plot artistë të tjerë të shkëlqyër të skenës shqiptare, do t'jetë bashkojnë kësaj kauze për të sensibilizuar edhe njëherë me rastin e 21 mars, si ditës nërkontrarë sindromi Down, një sjellje sa më të mirë, një sjellje sa më njerëzore, sa më të barabartë. Faleminderit. Si ju duk shpet e shpet projekti i Magdës? Do të bëjë ti të njëjtë një gjë? Po, më pëlqeu shumë projekti i Magdës, sepse Gloria ishte një vajzë shumë e dashur, shumë e mirë, dhe doja të kisha dhe unë një shoqe. Vërtet? Po. E bukur. Besi? Mo më pëlqeu shumë mendimi i Magdës, që ka marrë shoqe në saj, për shembull, ka dalë të lutë. Ti e ka shëtitur, e ka quar në gjitha të vëndet bukura në natyrë, në kinema. Do bëjë ti të njëtë një? Po, dhu. Pa tjetër. Po ta kishësh. Po të ideja? Ma më pëlqesh. Se ti e ke pare dhe gjatë transmitimit të spotit Gloria me Vedatin. Edhe Gloria më pëlqesh shumë, pa dhe projekti
që kibak dhe kishe bërë ishte shumë shumë i bukur dhe qofë se jabe sakt, doja të seja vetëm ditë shka që një kromozon më tepër të jep unitetin, të jep veçantin, por të jep zedashurin shumë më tepër se sa mund të ke një fëmi dhe një ritu në majtë. Dhe do doja të njëfja personalisht, sepse më duke një vajtë shumë shumë e dashën dhe shumë e bukur. Do doja të kita kishe shoqe. Dhe dati do bëj selfie, të bëjmë dhe një selfie si grupë, si kamerën. Do sheshin në Tereza. Oke, faleminderit, kemi ardhur në fund miq, kemi kaluar një puntatë shumë të bukur edhe sonte, dhe fëmijët na kanë emocionuar dhe surprizuar ashtu si që bëjnë për herë të shtunave të Tangramit. I falenderoj shumë nga zemra. Për prezencën, për mençurinë, për idetë e bukura, për sinqeritetin dhe për pjesën njerëzore aq të bukur që kanë brenda vetes, brenda zemrës tyre. Falenderoj edhe miqtë e mi të panelit, e zbukuruan dhe i dhanë jashtëzakonisht një vlerë shumë të madhe mbrëmjes së sotme. Unë kam dëshirë që jo vetëm në 21 mars të shesh të takohemi bashkë, por përsëri ju kem të ftuar her pas here në programin tim Tangram. Faleminderit nga zemra. Miqtë e mi, faleminderit edhe ju që qëndruat me ne këtë puntatë. Do takohemi si shtun në ardhshme, por mos harroni, në datën 21 mars, në orën 7 të sheshit në Tereza, do të jemi së bashku, duhet të jemi së bashku për të mbështetur një kauzë të rëndësishme në të mirën tonë të përbashkët, në të mirë të njerëzve. Natën e mirë dhe miru pafshim, të shtunën në ardhshme, natën e mirë! Me vrapë!